Krijimi i gjykatës administrative duket se e ka gjetur të papërgatitur qeverinë për të akorduar fondet për këtë administratë të krijuar ishtas në buxhetin e vitit 2014, I cili është në fazën e diskutimeve në komisionet parlamentare. Kryetari I gjykatës së apelit të Tiranës Alaudin Malaj, I thirrur në komisionin e ligjeve në seancë dëgjimore për buxhetin, ka sqaruar se kërkohet një fond për 20 milion lekësh të reja më shumë për të mundësuar gjyqje normale në këto gjykata. Është parashikuar një rritje prej 22% në shpenzime personeli dhe ajo që vlen më tepër është 16% në shpenzime operative, ndryshim nga vitet e tjera. Kjo ka ardhur dhe si pasojë e rritjes e krijimit të gjykatave administrative dhe gjykatave të tjera dhe që cilat kanë kërkuar domosdoshmërisht rritjen e këtyre zërave. Por deputeti I Partisë Socialiste Armando Subashi sqaroi se kjo situatë është faji presidentit të Republikës që dekretoi këto gjykata pa u krijuar infrastruktura e nevojshme, por edhe Këshilli I Lartë I Drejtësisë si organ përgjegjës për gjykatat. Kjo deklaratë e Subashit ka hasur në reagimin e shpejtë të deputetit të Partisë Demokratike Eduard Halimi, I cili I kujtoi ligjvënësve të Partisë Socialiste se ishin ata që bllokuan gjykatën administrative për 7 vjet me radhë. Është një përgjegjësi e Këshillit Lartë I Drejtësisë e presidentit të Republikës, të cilët kanë vendosur fillimin e kësaj veprimtarie në kundërshtim flagrant me ato kushte që ne kemi vënë ligj. Akuza jo serioze që u bë këtu Këshillit të Lartë Drejtësisë dhe presidentit duhet të rriqet mbrapsh dhe sigurisht konfirmohet edhe nga njerëzit e financës këtu, sepse nuk I ndërtojnë gjykatat dhe nuk e jep okejin për ndërtimin e gjykatave dhe funksionimin e gjykatave, as Këshillit të Lartë Drejtësisë, as presidentit Republikës. Por, funksionimin e gjykatave, konfirmimin e jetë ministri drejtësisë. Seancë dëgjimore në këtë komision kanë zhvilluar Ministria e Mbrojtjes, KLD-ja gjykata kushtetuese, të cilat ishin dakord me buxhetin akorduar nga Ministria e Financave.